Akra Madani. Në Ulqim po mbahet këto ditë panajiri 15 i librit, ku prezentuan afro 4.000 tituj librash të botuesve nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Shkrimtarët dhe botuesit shqiptare vlerësuan panajirin si një veprimtari të jetë të rëndësishme, jo vetëm për Ulqinin, por edhe për bashkëpunimin rajonal në fushën e kulturës. Korrespondenti Ali Salaj përgatiti kronikën. Në Ulqin po mbahet panajiri 15 i librit ku marrin pjesë botues nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Panajiri si vjetshëm realizon vazhdimsinë e traditës së organizimit të kësaj veprimtarie duke ruajtur karakterin rajonal. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë kryeparlamentarët e Malit të Zi dhe Shqipërisë, si dhe ministrat e kulturës të Malit të Zi, Shqipërisë dhe Kosovës. Në panajirin e Ulqinit janë ekspozuar afro 4.000 tituj librash që për autorët dhe botuesit paraqet një veprimtari të rëndësishme jo vetëm për Ulqin, por edhe për rajonin. Kjo është një përvojë jashtëzakonisht e mirë, është shumë e mirë për shkëmbimin e kulturës, çakullimin e shkëmbimit të kulturës në rajon. Edhe mendoj që i shërben atë qëllimit të përbashkët që kemi të gjithë neve banorët e këtij rajoni, shtetasit e këtij rajoni, shtetet ndryshme që duke u afruar me njëri tjetrin, do afrojmë akoma shumë ditën kur edhe ne të jemi pjesëtarë të asaj që zakonisht quhet familje e madhe evropiane. Ky është paktën synimi ynë i shpallur. Po panajiri i librit në Ulqim tashmë ka krijuar një traditë. Është një ngjarje kulturore vërtet që ndodh gjatë verës. Ka një rëndësi të jashtëzakonshme në përhapjen e librit, në promovimin e librit, në takimin me shkrimtar, me ata që krijojnë librin, dhe që është më rëndësishme takimi i shkrimtarëve me lexuesit, sepse siç dihet gjatë muajve të verës lexuesit dyndën nga bregdeti dhe Ulqini është një rast i mirë për të takuar me lexuesit dhe vetë secili shkrimtar. Kjo është shumë e rëndësishme pikës, sepse në këtë ambient, në këtë këtu në Ulqin vin shumë shqiptarë që vin nga diaspora, nga vendet të ndryshme të Europës dhe u jepet mundësia që të bi në dorë botime në fushët të ndryshme të çështjes kombëtare, siç është domosdoshmë nga historia, gjuhësia, arkeologjia. Instituti i Librit dhe i Promocionit në bashkëpunim me Komunën e Ulqinit, të cilët janë organizatorë të këtij panajiri për lexuesin dhe pushuesin e Ulqinit, ofruan përshitje libra të zhanrëve të ndryshme nga letërsia artistike, historia, botimet enciklopedike e deri tek guidet turistike. Në panajir organizohen mbrëmje të veçanta kushtuar autorëve nga Shqipëria, Kosova dhe Malizi. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.